takim të themi festiv me Partinë Socialiste drejtuesit kryesor Partisë Socialiste të Bashkisë së Zgjeruar të Pogradecit edhe un kisha kënaqësinë që siç bën Baba Gjushi vitërit mund të sillja një dhuratë nga qeveria shqiptare për gjithë banorët e Pogradecit nuk ka rëndësi për kacit politike por shfrytëzova këtë event politik për të dhënë një lajm që në fakt shkon në dobi të gjithë banorëve të qytetit të Pogradecit, padyshim edhe të bashkisë së madhe në përgjithësi, por edhe të gjithë atyre që kalojnë nga Pogradeci ose vinë në Pogradec për qëllime turistike, biznesi, tranziti e të tjera. Bëhet fjalë për UNAZ në Pogradec, një projekt i shumë pritur, i shumë kërkuar. Një kërkesë e vazhdueshme e qytetarëve të Pogradecit e pajisuesve tan politik këtu, siç është deputeti Xhakolli edhe të tjerë. Më në fund me buxhetin e këtij viti, që ishte një buxhet i shëndetshëm, sepse vinte pas disa reformave të rëndësishme, të cilat pavarësisht vështirësive të fillimit edhe le të themi dhimbjeve të fillimit, në fund në një kohë relativisht të shkurtër, pra mbas 3 vjetësh, dhanë rezultate aq të mira saqë ne na mundësuan së pari të rrisim pagat. Me një rritje më të madhe të bërë në 12 vitet e fundit. 100 milion dollar të kursyera ose të krijuara si hapësirë financiare nga reformat ne i investuam për rritjen e pagave. Shpërblimi i fundvitit gjithashtu nuk do të ishte i mundur nëse nuk do kishim ndërmarrë disa reforma që më në fund dhanë rezultate shumë të prekshme që shkojnë në çdo familje dhe pjesë e kësaj pakete, kësaj frymëmarrje të re që merr buxheti i shtetit dhe investimet në veçanti, është edhe UNAZ-a e qytetit Pogradecit. Ne kemi shkuar për variantin më maksimalist të UNAZ-s, pra për UNAZ-n që del në këmbët e thanës, le të themi. Qytetin duke mbajtur atë të mbrojtur, nuk e ka merituar të themi Pogradeci një qytet aq turistik që të jetë ndërkohë edhe rruga nacionale e gjithë llojeve të makinave, qofshin ato transportin të njerëzve apo të madhrave mes përmes qytetit. Jam i bindur që kjo UNAZ do ta zhvilloj tani qytetin me një sens tjetër, më miqësor me kalimtarin, se do krijoj mundësinë edhe për zgjerimin e mundësive, zgjerimin e hapësirave për turistë. Nuk është vetëm kjo UNAZ, UNAZ-a është vazhdimi i rrugës që lidh linjën me Pogradecin që është pothuajse e përfunduar. UNAZ-a ose më falni yrja e qytetit të Pogradecit sapo ka filluar, por tani do dhe një impuls tjetër që do ta marrim me këtë buxhet për të përfunduar. Ndërkohë kemi edhe ndryrën e rëndësishme e cila nuk ka përfunduar ende për breg liçenin e Pogradecit. Siç e dini atje janë prishur edhe janë ndërtimet pa lepë dhe janë shpronësuar ato që kanë qenë me lejë. Tani jemi në fillimin e një projekti për 2 milion dollarë për rehabilitimin e gjithë bregut të liçenit. Këto ndryrje së bashku dhe me rrugën tjetër nacionale që kalon mes përmes Mokrës, pra rrugën Qukës Qaploç, do të japin me të vërtet një konektivitet më të mirë, të shtuar, qoftë qytetarëve, pra banorëve, qoftë edhe mallrave të kësaj zone. Është një zonë potenciale shumë të mëdha, infrastruktura është e domosdoshme, nuk është gjithçka, por është fillimi i, le të themi, i një zhvillimi me një impuls të ri. Potencialet e tjera që janë bregu, që janë liçeni edhe pasuritë natyrore që kjo zonë ka, jam i bindur që në mandatin tjetër të qeverisës për ne do të jenë një detyrë shtëpie, do të jenë një lëndë e parë me të cilën do të punojmë për ndërtuar qytetin apo fshatin e banorëve të kësaj zone që e meritojnë atë. Dhe një urime që jemi në prag festave të fundvitit për banorët e Pogradecit. Do të shfrytëzoja këtë mundësi që më krijon, nuk është era e parë televizioni juaj i mrekullueshëm, sot shtatë e kam uruar edhe pak më parë kur keni patur duket një përvjetor të televizionit 18 vjetorin, kam bërë një urim përmes të televizionit, po mbaj mend edhe kur kam punuar në Korçë, kur kam qenë kryetar bashkie, ky televizion shpesh më ka dhënë edhe fushatën tuaj elektorale nëpërmjet korrespondentit ton Toni Frapo. Po, Tonini, televizioni juaj më ka dhënë mundësinë të komunikoj me banorët e zonës, jo vetëm Pogradecit, por edhe të Korçës, sepse televizioni në atë kohë dukej. Po, edhe në gjithë rajonin. Pra dua t'i uroj së pari në teleshikuesve tuaj dhe pastaj çdo familje të Pogradecit, në qytet apo në fshat, një vit të ri
të gëzuar, të mbar, me shumë energji pozitive.